Tërë shikues të respektuar, mi mbrama dhe mirë se vini në emisionin debativ të televizionit Uskana. Edhe emisionin e sontëm do t'ja kushtojmë narkomanis dhe alkoholizmit. Ashtu si që kemi trajtuar këtë temë në emisionin e kaluar me sociolog dhe me profesuas të diasporës shqiptare në Zvicër. Sonde të ftuar në studion e televizionit Uskana për të biseduar mbi këtë dukuri negative, kam profesorin universitar, ligjërues në Fakultetin e Shkencave Mjekësore në Universitetin Shtetëror të Tetovës dhe mjek specialist psikiatër në Spitalin Klinik të Tetovës, zotin Musi Ferratin. Zoti Musi, mirë brama dhe mirë se erdhët në studion e televizionit Uskana. Mirë brama dhe kam kënaqësi e veçant që të marrë pjesë në këtë emision të qelluar dhe që ju përgëzoj për këtë iniciativ me të vërtet humane dhe e qelluar, aktuale. Ne, profesor, kemi folur në vijat të përgjishme rreth kësaj dukurie që dita ditës vjene bëhet shumë shqetësuese për shoqërinë civile. Kemi folur mbi këtë dukuri sepse pikërisht është Kërçova që kryeson listën, do me thanë, e liderit të përdoruesve të lëndve narkotike, por gjithashtu Kërçova kryeson edhe një list tjetër që lidhet me aksidente që janë shkaktuar gjatë periudhës së vitit 2013 dhe viktimave që kanë ndodhur pikërisht për shkak të përdorimit të alkoholit. Pra, ja është një dukuri te përshqesuese që prekupon jo vetëm populatën e këtushme në Kërçov, por edhe më gjërë në Maqedoni, por edhe në të gjitha hapsirat balkanike. Në fakt, që ka ngërthen në psikiatria si shkencë më vete dhe pikërisht që lidhet pikërisht me këtë dukuri? Para prakishte, është vërtet konstatimi se tema e alkoholizmi dhe narkomanisë si shërgullimi ose si smullje të mbashmërisë, dita ditës po marrin dimenzione shqetësuese dhe alarmante dhe në kuptimin ose në këndvështrimin psikiatrik të njëjtat mund të definohen si shërgullimi në radhë të parë të integritetit mendor si pasoj e keq përdorimit, gjithsesi abuzimit të lëndëve narkotike apo alkoholit, të cilët janë në gjendje të shkaktojnë këtë shërbullim me dërtet. Kompleks, shumë të rrezikshëm dhe me përmasa dhe pasoja fatale për mirëqenjen, të themi, ata individuale dhe globale të gjithë shoqërisë. Shkurt dhe thjesht, të njëjtat përfaqësojnë shërgullime mendore si pasoj të përdorimit të këtyre lëndve të cilat karakterizohen me shkaktimin e mbashmërisë, gjithësisht dëshires dhe vullnetit të papërmbajtur për t'i përdorur në mënyrë të pakontrolluar dhe të përsëritshme dhe periodike të këtyre lëndve të cilat janë në gjendje ose të cilat në psikiatri quhen lëndve psikoaktive dhe kanë aftësi të ndryshojnë gjithësisht të aprishin integritetin normal mendor të çdo personit gjithësisht të përdorosit të saj. Të njëjtat përveç kësaj shkaktojnë edhe tolerancën, gjithësisht dukuri e rritjes së sasis ose dozës së marrës së tyre për të arritë qëllimet e caktuara. Dhe, ajo që janë shumë e keqe, shkaktojnë edhe sindromen abstinencës, e cila është në disa raste është edhe më e rëndë se vetë përdorimi i substancës narkotike dhe mund të shkaktojë deri edhe deri te vdekja e personit nëse ai bie në krizën ose në sindromën abstinencial. Do të thënë pika të shkurta për informacionin e publikut, do të thënë kjo është ajo qasje ose definicioni psikiatrik i këtyre lëndëve psikoaktive ose që shkaktojnë vashmëri. Profesor, për asë të hy më thellë në trajtimin e kësaj dukuria, mund të thoni cili është raporti i psikiatrit me shoqërinë civile këtu në Maqedoni? A hezitojnë njerëzit të paraqiten tek psikiatri për shkak të paragjykimeve të ndryshme?
Ekziston një dukuri e tillë, për fat keq, përsa i takon në smundjeve të mbashmarisë, mirë përmendet dhe pyetja ju është konkrete në të cilën do të përgjigjem kësaj. Do të thonë sa i takon psikiatrisë dhe smundjeve të mbashmarisë, lidhshmëria në mes institucioneve shëndetësore dhe atyre sociale është pikërisht në këtë segment. Do të thonë smundjet e mbashmarisë, gjithsesi droga dhe alkooli janë të themi smundje mediko-sociale. Do të thonë këto më radh të parë dhe më thënë, reflektojnë atë patologjinë sociale. Me pasoja, naturisht, shumë të rënda, si në aspekti shëndetësor, ashtu edhe në të aspekti ekonomik, forensik, ligjor, dhe kështë kriminalistik për fatë keqë. Dhe ajo që du të apeluje dhe du të ndërgjëtësoj këtë publikë, parandalimi kësaj dëkurie nuk është vetëm detyrë e psikiatrëve, ajo është detyrë e çdo segmenti shoqëror, por në rast të parë është sistemi i edukimit, shkollimit, familjes dhe sektorëve të rruajtjes së rendit të përndjekjes së kështu me. Por edhe të medjave në rastin konkret. Po, edhe të medjave. Natyrisht mediat kanë një rol shumë krucial dhe të rëndësishëm. Dhe unë edhe një herë kështu zë rastin që përgëzoj për këtë projekt dhe iniciativë me vërtet humane. Profesor, jemi në djeni se më së shumti në Maqedoni përdoret marihuana, dhe më thëmë tek shtresat rinore, gjithë shka fillon nga aty, apo? Marihuana si substancë psikoaktive nuk i takon grupit të drogave të forta. Me gjitha të, ajo është një para hyrje, ose një hyrje në ato drogat e randa, si që janë përshemë heroina, kokaina dhe LSD. Marihuana, basi është një drogë, ma e dobet, i takon aty në drogave më të dobta, ka edhe iniciativa në të sa shtete dhe të legalizohet, mirë po duke pas parasysh rrethanat tona psikosociale, sociokulturore, ambientale, në një ambient ku kjo dukurie 20 vitet e fundit është paraqitur, është relativisht e re, dhe jemi të papërgatitur, nuk kemi një qasje serioze dhe një tradit dhe kjo mjetë të përmasa shqetsuse ju thatë vetë pikrisha generatën e re shkollore dhe të njëjtët pra viktimizohen duke u barë edhe klient psikiatrik të me thanë duke vojtër besmungje dhe të mashmërisë dhe thashe dhe njëherë duke kryu para kushte që të njëjtët që të njëjtët nesër apo pas nesër të nisin edhe me droga pak më të rrezikshme, si që është edhe alkoholi, edhe kokaina. Çfarë efekti shprodhon marihuana, përdorimi i marihuana? Marihuana është një drogë, ose është një substancë psikoaktive, e cila, shkurt kështu për opinionin, shkakton një qetësim të shqetësimeve të mbrendshme shpirtërore. Do të thënë, për momentin, edhe për ato është edhe tërheqëse, se njëherë ai person, themi adolescent që e përdore, me njëherë arrin një gjendje shumë të kënaqshme, të këndshme, dhe për njëherë, dhe më thamë, shlirohet nga i realitet i dhimshëm real, dhe gjen atë kënaqësinë idilike, e cila për shumë në varsisht të themi edhe prej kushteve, edhe prej rrethanave të tjera, ndash sociale, ndash ato ekonomike, ndash shkollore të tjera, dhe më thamë, mund të kryej kushtet që personit të bëhet i marë, apo të kalojë nga këtë pjesën e shëndoshtë të popullatës. Si mund të sajohem, profesor, të gjithë ne kemi familje, të gjithë kemi fëmijë. Si mund të sajohem fëmijën tonë se ajo është përdorus i marihuanës? Cilat janë në fakt shenjat e para që mund të paraqiten tek individi, tek përdorus i marihuanës konkretisht? Kur kemi të bëjmë me fëmijën tonë, gjithësisht me nxënësit, basi edhe aty nisën përdorimi, basi në shkollë tani, ata që meren me këtë biznis, edhe aty është përndajnë drogën, gjdo fëmi, edhe gjdo arsimtar, paka shumë karakteri, personalitetin e gjdo zënësit e njëf, edhe e ti, edhe poshtë latë, dhe gjdo ndryshim i sjelljes, i rutinës normale, ditore, të zënësit, respektiv të themi, të zënësit të saktuar, përherë,
në këto kushte, na sugjeron dhe na paralembron se me këtë fëmi nuk është diçka në rregull dhe të njëjtë duhet të kërkoj ndej ose spaku një këshill në rast parë nga psikologët e shkollës, pastaj edhe specialistët që të shëndetet me dorë siç janë neuropsikiatrët, psikiatrët e kështu. Domethënë familja vetë do të shohë ndryshimin tek fëmia e tij, nëse ka ndonjë ndryshim. Ndryshim themi e drastike të përnjëhershme të sjelljes, të veshjes së tij, të qëndrimit të tij, të suksesit në shkollë, të ndryshimit ose për shembull themi të shokëve me të cilët shoqërohet, ata që hinë në këtë rrugë të rrezikshme, ndryshojnë edhe ose kryejnë edhe shoqëri tjetër, aktivitete tjetër, hobi të tjera, më thamë, ndryshojnë atë itinerari. Ka izolim, tërhiqet? Tërhiqet, natyrisht, ai, ma, nuk është ai person për shumë që ka pas relacionet të themi, të knaqme në familje, i njëti pra bëhat penko si viktim e vetëm përdorimit të tyre substancave, basi të njëtat, si që dim, janë ilegale, nuk mund të sigurohen në mënyrë kështu të ndershme edhe në për dyqane shqitore, por në për rrugë. Edhe në rrugë apo në lokale të ndalushme, dhe kjo reflektor naturisht sjeljen dhe aktivitetin e një fëmije ose një personit të cilë për të rrëtore. Në rastin konkret, nëse prindi shef pikërisht këto shenja të para, do më thamë se diçka në gjanë me fëmijin e ti, i hasë, i varen këto ndryshime, qëka duhet të ndërmarë? Duhet të paraqitet në qendër mjekësore, në psikiatër? Po, duhet natyrisht, ajo, dera e parë është mjeku familjar ose mjeku anë. Por në unë sa që e zi, në më thënë në gjdo shkohë, po thuj se kemi edhe psikolog, të njëtët duhet të konsultohet, këtu nuk të përjashtohen as edhe mësusët, nemi pedagogët, mësi këtu kanë në rol të veçantë edhe pedagogët. Pedagogët në rast të parë nuk janë vetëm persona që i mësojnë fëmijët, por ata në rast të parë duhet të edukojnë. Edhe edukata është numër një primare nga të saj arsimimit. Edhe ashtu që uhet proces edukativ arsimor, shtu të dhe rastin që shkolla tona këtë detyrim, këtë mision, këtë detyr të shend, e kanë më përkambur, edhe ma të e për shqeqenë, se në zonë si ta duhet mësën, da të marën pesha, kurse edukata dhe sjele e tyre, dhe më thëmë, në betet anësh, dhe pikrish kjo është një hendikep shumë i madhë. Në këtë drejtim, jo vetëm psikologët, por edhe pedagogët, duhet të kontribuat. Zdo prishje sjeldës, më thamë sjeldje asociale, agresive, më thamë, paralembron se me fëmijë do të diqka. Nëse nuk është droga, mund tjetë edhe fillimin një smundje, sot dhe shërgullim serios me ndohë. Edhe kjo, të thatë parës, kjo i kontribuat, dhe më thamë, shërbimi të me shpilë psikiatrik. Marikona, a kryon bashkëmërije, ose jo? Po, kryon bashkëmërije, mi, po bashkëmërije e marikonës... Vare prej periudës së përdorimit? Nuk është shumë errante dhe shumë rrezikshme, dhe qëllimi këto është që marikona si e tillë, nuk kryon atë bashkëmërije dhe ato pasoja fatale për shëndetit, si që kryon heroina dhe kokaina. Por, unë edhe thash edhe njërë dhe pasarit, se marikona mund tjetë dere parë ose para rojë, e një vashmërije serioze, fatale, si që është heroina. Ose koridori i hyrjes, pikërisht në stazën tjetër. Si paradon e një smundje serioze ajo e vashmërisë. Pre alkoholit, të themi, heroinës dhe kokainës. Profesor, qëfar masës do të ndërmarën pikërisht kur jemi këtu të kjo paradon, para se të futem të rinjën të po përdoruesit e marihuanës në kategorinë tjetër, dhe më thonë në përdorimin e lëndëve më të randa narkotike. Keni të drejtë, duhet për shembull në këtë drejtim të punohet në parandalimin e kësaj dëkurie. Dhe masat konkrete që duhet të miren, është se fëmijët në zansin gjithësishtë duhet për shembull njëherë të edukohen në mënyrë për shembull pedagogike. Dhe tu të regohet, për shemë fëmime, se kur janë, ku fillen dhe ku mbaron të drejtet e tyre, dhe lirit e tyre.
Kjo është norm pedagogike për, për të njëjtën, nuk jam shumë i thirrur, mirë po, fatkeqësisht kjo munguan. Unë jam psikiatër dhe nuk jam pedagog, por lus që të gjithë arsimtarët, si pedagog, më të thirrur se unë, në këtë drejtim të punojnë pak më tepër se sa për shembull në landën konkrete. Gjeografia natyrisht në duhet, mirë po nëse ne një zonës nuk e kemi të edukuar, atëherë ku gjë nuk ne. Dhe parandalimi konkret është në këtë të drejtim. Do të thonë sjellja e nxënësve të jetë, do të thonë në nivel. Mos të kemi për shembull delikventa, mos të krijojmë për shembull persona konfliktuos dhe persona që merren me me tregtit palejushme, basi shumë fëmi, për munges parës, ndekëndi, edhe fillojnë të bëjnë edhe trafikime me këto mjetë. Dhe masat janë në shkollë, në familje, por në këtë drejtim kontribuojnë edhe duhet të kontribuojnë edhe sektor që i përmendëm më sipër. Ai shëndetësor, jo shëndetësor, edhe sektori civil. Siç tha që civil, në të cilën mediat e kanë rolin, më të thëmë shumë të rëndësishëm. Është profesore mundur tërheqje pra nga ky stat të zhvillimi e përdoruesve të marihuanës? Nëse bëhet fjalë për marihuanën, shumë më lehtë mund të bëhet mjekimi, gjithsesi rehabilitimi i këtyre personave. Por, kur bëhet fjalë për heroinën ose kokainën, atëherë situata ndryshon, se është një bashkëmëri shumë e rëndë, e cila kërkon angazhime serioze si të sektorit psikiatrik mjekësor dhe të sektorve jo mjekësor që të arrihet themi luftohet mbasi të mjekohet kjo smundje duhet të punohet në rehabilitimin dhe resocializimin e personave të cilët janë të mbarur nga këto substance. Dhe me një fjalë duhet një angazhim kompleks multimodal, multiprofesional, që të arrijmë suksesin. Kjo s'paku është përvoja atyre vendeve perëndimore, si që është SBA dhe Britania e Madhe, në të cilën këto masa kanë treguar dhe kanë dhënë fryte shumë të kënaqshme. Ka ndonjë informacion, profesor, sa është numri i përdoruesve të marihuanës, por edhe i lëndëve tjera narkotike, më të rënda, si që është kokaina, heroina? Në mjekësi, në sektorin tonë psikiatrik, ekzistojnë disa shifra, numra, ato numrat të sakt janë në sektorin e punëve të mbrenshme, mirë po, jave, për informacion të opinioni, në të tovë kemi edhe një qendër për trajtimin e heroinomanëve, që o qendra e metadonit, dhe aty pyeta edhe kërë shefin e kësaj qendre, 95 klientë momentalisht, edhe pregustivarët edhe tretovës, të cilët në mënyrë për shembull trajtohen, i themi një trajtim, ne i themi trajtim me anë të metadonit. Aty natyrisht zbatohen edhe qasjet e tjera terapeutike, mirë po kur është në pyqje numri sakt, do të jemi për herë të rezervuar. Kjo dukuri është aq ekspanziv, aq mshehet, aq tabu, sa që lirisht njohësit edhe më të mirë të kësaj çështje, thonë se numri për shembull, nëse disponojmë me një numër të themi fiktiv, lirisht më shumëzohet me 10. Pse, profesor? Pse, se shumë persona këtë e marrën në mënyrë të fshehtë, nuk tregojnë. Është një veprimtari krejtësisht ilegale, më thonë jashtë ligjit dhe janë shumë faktorë të cilët këtë dukuri e bajnë tinzare dhe të rrezikshme mjekësisht. Ekziston edhe rreziku nga smundjet e transmetueshme, pikërisht nga përdorimi i këtyre lëndëve narkotike, respektive nga përdorimi i shiringave, apo? Po, shiringat, siç thatë edhe ju, më tepër përdoren te heroinomanët dhe kokainomanët, dhe të njëjtët mund të infektohen nga një smundje shumë rrezikshme, siç është hepatiti ose verdhëza, edhe ajo formës shumë të rëndë, dhe ajo që është më shqetësuese edhe HIV, smundje e sidës, e cila siç e dimë deri sot, mbetet akoma e pashërueshme. Në Maqedoni me siguri ka pasur raste të këtilla? Ka raste, por të tilla, siç u thashë më pak, mbeten anonime, mbeten pa emër, pa mbiemër dhe për shumë shkaqe, gjë e cila nuk duhet të ndodhë, mirë po jemi një ambient, thash, pa një tradit dhe të njëjtat
ne i kemi të tabuizuara si teme dhe i mbam fatkeqësisht të fshehura, ne edhe çdo person të pikasur me heroinë dhe kokainë, jemi në gjendje ta mohojmë, ta përjashtojmë, gjë e cila duhet të ndryshojë. Si mund të mbrohet personi, dhe më thënë, në stadin e zhvillimi, kur ai tashmë është përdorues efektiv i këtyre lëndëve të rënda narkotike? Ju përmendat se në Tetov ekziston qendra e metadonit, apo? Po. Si trajtohen këto raste? Trajtimi është shumë kompleks dhe trajtimi disa faza shko. Tani, për shembull, e faza fillestare është, ne i themi në mjekësi, faza e detoksifikimit gjithësisht e pastrimit të organizmit prej drogës. Ajo zgjat 2-3 javë, pastaj shkohet në qendra rehabilitose ku vazhdojnë, ne i themi, stadiumi i abstinencës, të më thënë i mosmarjes së drogës, dhe kjo fazë është bukur fazë serioze, dhe në këtë fazë, për shembull, psikiatri ka rolin vendimtar që të parandaloj ose të lehtësoj atë fazën e abstinencës. Abstinencë do thotë pasaj? Mos marje se drogës, mirë pa shumë e rëndë, ka simptome shumë të vështirë, dhimbje, teshtitje... Pikërish për shkak të ndërprerjes? Po, për shkak, ne i themi sindroma e abstinencës. Edhe këtë fazë, për shembull, nëse e kalon, atëherë kemi fazën e tetë e rehabilitimit, në përëndim janë krijuar edhe komuna, themi, komuna terapeutike ose bashkësi terapeutike. Për këtë komunitet dhe të cilët ndalgadal duhet të kthehen në shoqëri. Ata nuk mund të mjekohen nëse vetëm marrin për shembull prej drogës, marrin substanca psikoaktive që i trajton psikiatri. Ai nuk është mjekim përfundimtar dhe i suksesshëm. Qëllimi është që këto të kthehen, të rehabilitohen dhe resocializohen. Të integrohen, themi, në rrjedhat normale shoqërore. Ka dhënë profesor rezultate kjo metodë? To janë për ne vetëm, domethënë, një dëshirë që duhet ta presim së dhe jo, kur ta presim, që thash që na tregu shumë efikase në SHBA, komunat terapeutike. Të ne, këto gjërat nuk janë kriju, ja edhe një moment që të ishënëm këto mundësi, këto mangësi, në ambientin tonë, basi edhe një herë them, narkomania nuk është një smundje e thjesht si smundje tjera në mjekësi. Një mjekim, një mund, por me vite, dhe këto përvoja që janë treguar efikase në botën e civilizuar, duhet ndërgadal të implementohen dhe të zbatohen edhe në kushtet tona. Do të thonë, ka nevojë që edhe në Maqedoni të ketë qendra të specializuara. Sigurisht, me që edhe ju përmendët, edhe gjithë opinioni e di se Maqedonia, ose të trojet balkanike, janë si vende tranzitore. Këtu kalon droga, mirë, po mbetet diçka. Edhe këto 20 vitet e fundve, numri në mënyrë progresive është rritur në masa shqetësuese, dhe kjo, nëse nuk parandalohet edhe nuk merret diçka serioze, me të vërtet efikase, do të lënë pasojë, domethënë, të papërmirësueshme. Në mirëqenje, themi, globale të popullatës. I përmendët ju fazat e trajtimit, por pikërisht pacienti përsëri ose narkomani përsëri duhet kthehet në shoqërinë civile, në familje, aty ku ai duhet të vazhdojë jetën normale. Familje duhet të kthehet, për mirë, për pa më kthehet në familje, ai duhet të trajtohet mbas të këtij protokolli. Është mundur që ai të kthehet në gjendjen normale? Nëse trajtimi ose tretmani, themi, kalon në këtë protokoll, më thamë, edhe në mënyrë pa improvizime, pa mashtrime, atëherë përvoja, themi, spaku, përvoja e vendeve të përparuara ka tregu se ka mjekim. Edhe me siguri që ndronë një konstatim i tjerë. Në të shumë të rasteve kemi dëgjuar se nuk kanë mundur të kthehen edhe pas trajtimeve mjekësore që ju është bërë. Keni të drejtë fatkeqësisht, mirë po dhe faj ose shkaku që ndronë pikërisht se nuk respektohen këto protokole ose këto guidelines që i përmenda unë, edhe çështja e narkomanisë, themi, si çështje, themi, moderne, kohëve tona më të reja,
merët si e tabuizore dhe faktorët, të gjithë faktorët, themi, shoqëror, nuk e marrin seriosisht, dhe për këtë shkak, narkomanët imbeten viktim fatit dhe zakonisht përfundojnë mënyrë më të keqe. Ose përjashtohen totalisht nga shoqëria, nga familje, ose implantohen dhe një smundje shumë rezikshme dhe vdesin në mënyrë të mirë. Ne kemi pas fatet atë jo, dhe nërse nuk vdesin ata shëndrohen në persona, të më thënë, me aftësi minimale jetësore. Paft. Vashpëria nga droga, pikërisht këto persona i bën edhe të dhunshëm, edhe hajdut, edhe delikuent, edhe kriminel. Thash, kjo e keqe është me shumë të këqije. Thash, personat të tëjlë, le nëse bëhen të rezikshëm, ata edhe regrutojnë, kjo është e keqe, regrutojnë shumë rjetin e tyre dhe rjeti i narkobiznisit, të themi tani, është aqë shumë i zhvilluar, aqë shumë efikas, sa që përshemë një i ri, një adolescent, mëse futët aty edhe me mës pas predispozitat të bëhet narkoman, a i rjet e shëndron në narkoman. Dhe nuk ka shpëtim. Përdorin mekanizmat atyr që të futin në rjet? Kanë shumë atë rjetin e kanë të tëjlë që prodhimi, distribuimi, shqitje, përdorimi, mënyrë shumë efikase, më thamë, departuan në stresat fragile të populatës, ato janë të rrit, se te këto të pleqet të themi, ose të rriturit është më randë. Mirë po, rinia e jonë, nuk ka parabergatikje, pastaj rinia me karakteristikat e vetë psikofizike, është me ndjeshme, më pak përvoj edhe viktimizohet më lehtë. Pse pikërisht profesor bëhen të dhunshëm këto klientë? Bëhen të dhunshëm se droga, kur është pyetje heroina dhe veçanërisht kokaina janë shumë shtrenjtë. Dhe për të ardhë të droga, nuk zgjedhin jetet të tillët. Masi edhe me qenë shumë i pasur si familje, nuk mund ta mbrojnë. Përsëri duhet që të vijë. Që të vijë, patjetër, ai duhet të shesë çdo gjë që vlen në shtëpi, e shet, edhe ata e shet për 6 muaj, shitën kredjarët, këtë vlerat materiale në shtëpi, dhe tani mbetet kriminaliteti. Dhe pastaj kalon në shoqëri. Në shoqëri edhe ne kemi për shembull raste kur për shembull vetëm për një drogë, një aparat me 500 euro e shet për 20 euro të merë drogë. Se nëse nuk e merë, bjen krizë abstinenciale, a krizë abstinenciale të dini e rizikon edhe jetën. Pra e nuk e banë se ka qejf atë, mirë për nëse nuk e banë, e mund të vdesë. Kjo është e seriziteti i... Nëse nuk e merë atë dozën e sërtuar... Në kohë të sërtuar, a e rizikon jetën. Edhe a e dinët, a e përëndjenë. Pra ndaj është e ditëru që të shesë, që mos gjithë mjetë, që të veje në drogë. Të vjedhë, të sulmojë. Në më thamë, shdo gja që aje droga kështu në tregun ilegal, sa që jam informu, kushtu ndoshtë në 20 euro, mirë po për ato 20 euro aje është të rrugë qështë dhe një kompjuter të themi, edhe të veje në dozën, me i themi në dozën ditore. Profesor, për këtë shqesim të jetë madhorë dhe gjithë një në rritje, dhe më thënë, është mirë të mendojnë në gjithë shoqëria civile, jo vetëm mjekët psikiatria, si që thate dhe ju, para se të fillonim këtë emision, për të dhe më thënë, do të mendojmë ne të gjithë së bashku si shoqëri civile, në fakt të parandalojmë këtë të marim masa preventive, cilat janë ato masa preventive që mund të ndërmarim në rastet të këtila? Të pohem e realist, tani si fenomena jo egzistuar, një shuarje, një shtukje totale të narkomanisë, nuk mund të rajet, ajo është, dhe më thonë, vetëm shqitje menç, ose një propagandë kështu e pashpres, ose një dëshirë, në një dëshirë e paralizushme, mirë po flitet për një kanalizim, për një kufizim të ati rjetit që e përmendëm të prodhimit, të distribuimit dhe të shqitjes mjetëve narkotike, që kjo dukuri mos të shkatërojë të gjithë shoqërinë. Për atë flitet tani. Nuk mund të flasim ne për zhdukjen totale të drogës, se droga, historinë nëse njemi, me 10.000 vjetë. Edhe drogë kanë përdorë. Mirë po, numri i personave të smurë, ose numri i personave të mvarë, gjithë një është në rritje, dhe fatkecisht
e ka plonat shtresën ma vitale, perspektivën e çdo shoqëri të re, dhe këtu duhet të punohet, keni të drejtë, të punohet në mënyrë pak më serioze dhe të gjithë faktorët, zyrtar, jozitar, civil, zyrtar, udhëheqës, qeveritar, të rishtyrtojnë atë qëndrimin deri tani indolen, ndaj kësaj lëkurie, dhe t'i kthehemi sa qashtje, dhe në thëmë pak me seriozitet, dhe të punohet në çdo nivel, duke nisur prej familjes, institucionet e shtetit, policia, e shtetit, edhe procesin, këtë përmendje edhe theksoj gjithkohë, procesit edukativ arsimor. Mediat, jeni vetë dëshmitar, duhet edhe ata këto probleme. Si masa sensibilizuese. Sensibilizuese që kjo opinion, më thënë të vitë, të njësot, mbi rezikun dhe pasojat shumë të rëndë. Këtu në Kërçov dhe në disa qendra tjera urbane, profesor, mungojnë këshillimoret. Këshillimoret që mund t'i këshillojnë të rritë, që ato të marrë një huri mbi dëmet që dhe pasojat që shkakton në përdorimi lëndëve narkotike, por edhe dukurit tjera dhe vijuse të shoqërisë tonë. Ato është problemi se këshillimoret janë ato të më thanë institucionet të cilën nuk janë shumë të stigmatizuar. Më thanë, nëse dikuj i thosh, shko në psikiatra, ta mendojnë se duhet të çmendëm të shkojnë atje, nuk e. Në këshillimore, dhe më thanë, si institucione, ata edhe ashtu, më thanë, në opinion, kanë një kuptim se ato i gjithdo person mund shkoj edhe duhet të kryohen, por duhet aty të punojnë persona kompetent, në rrath të parë psikolog, punëtor, social, dhe të indimojnë për shembull atyre personave të cilët kanë probleme me këtë dukuri, ose fëmijët e tyre, më thanë, janë viktimizuar nga kjo epidemi, të themi, e shekut më të ri. Me siguri është e nevojshme edhe fushata, dhe më thonë fushata që duhet të ndërmerren në kuadër të shkollave, të institucioneve arsimore. Gjithsesi, shkollat duhet punojnë këtë drejtim, duhet të punojnë edhe sektore tjerë, jo të civil si të thaf ju, duke unë isë prej nga për shembull uzinat e ndryshme, që pranojnë dhe inkuadrojnë punëtorë të ri, por tani kemi kohët e fundit edhe universitetet të ndryshme, edhe aty duhet punohet që droga mos të bëhet dukuri, dhe më thanë bizotruse, mbi të gjitha ato veprimtari tjera të cilët janë shpresëdhënëse dhe humane, si që është për shembull sporti, si që është për shembull aktivitetet e ndryshme, dhe më thanë, një mënyrë sporti që mund që t'i largojnë personat që cish të rrit nga kjo knejtësi o gurses. Organizimi në përshoshri kulturo-artistike, klube, sportive. Klube të ndryshme, aktivitete, dhe më thanë, me përmbaqje edukative, me përmbaqje rekreative, dhe më thanë, keni të drejtë shfaqje të ndryshme, më thanë, akademi të ndryshme, aktivitete, dhe më thanë, që organizojnë edhe shoqëri të ndryshme e civile, por në radhë të parë për të rritë bëhet fjalë për sportin dhe këto aktivitete të ndryshme kulturore. Profesor, doja që këtë emision të përmbyllim me dy mesazhe. Njëri mesazh për përdorimosit e lëndëve narkotike dhe tjetri për ato që nuk marrin lëndë narkotike, por që ka rrezik që të futen në rrjetet e këtylla të përdorimit. Për personat të cilët janë të mbarur, definitivisht ka shpresë, se të ne bisundon edhe patët edhe ju të drejtë, që personat të tillë nuk shërohen. Shërohen vetëm se shërimi është pak më i gjatë dhe pak më kompleks. Më thanë, ka shpresë. Nuk është diçka që nuk ka shpresë. Kurse për personat të cilët nuk janë të mvarur, por të cilët në mënyrë indirekte kontaktojnë, ose kanë bëjnë me personat që janë të mvarur, të tillët duhet për shembull spaku të lajmërojnë organet kompetente, të cilët janë për shembull të zyrtarizuara dhe detyruara ta luftojnë këtë dekuri ose ta parandalojnë. Në radhë të parë kemi organet e rendit, policinë, kemi organet e përgjegjës, gjyqësinë, kemi edhe institucionet shëndetësore, pa edhe shkollat duhet në këtë drejtim, spaku që
në ambientet e shkollës, mos përhapet, mos përdoret dhe mos të distribuohet kjo dukuri e cila, si që dini edhe, ekziston. Profesor, unë do doja t'ju falenderoj nga zemra për pjesëmarrjen tuaj në këtë emision, duke shpresuar se kemi thënë shumë shka lidhur me këtë dukuri devijuese në shoqërinë tonë, me shpresë se në të ardhmen do të kemi përsëri mundësi që të flasim mbi këtë temë. Unë do të vlerësoja si të pashtershme dhe shumë të nevojshme për të bashkëbiseduar në rrethanat e këtij. Keni të drejtë, tema ose çështja e narkomanisë është shumë komplekse, pa fund, të diskutosh për këtë temë, të themi për një mision, është shumë pak, mirë po, si sensibilizim, unë edhe njëherë ju përgëzoj për këtë iniciativë dhe ju uroj sukses në të ardhmen që të vazhdoni dhe mos të ndaleni. Në gjithsesi, me shpresë, do të vazhdojmë përsëri të trajtojmë, do të thonë, te temat e këtilla, që i sjellin shqetësim shoqërisë civile. Edhe njëherë, profesor, ju falenderoj edhe ju pjesë në këtë emision. Edhe ju falenderoj dhe gjithsesi suksese. Ndërkat që juve shikues të respektuar, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, ky nuk do të jetë emisioni i fundit për trajtimin e këtyre temave shqetësuese të shoqërisë civile. Ne përsëri do të takohemi pas një jave në të njëjtën kohë. Natën e mirë dhe mirupafshim.